Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj deklaroi se ishte nisur ta hiqte kufirin mes Kosovës dhe Shqipërisë, por sipas tij është penguar nga ish-ministri i punëve të brendshme të Shqipërisë Sander Leshaj. Haradinaj thotë se Leshaj i kishte thënë se po ta largonte atë kufi, Shqipëria do të humbte të drejtën e udhëtimit pa viza nëpër vendet e BE-s. Me Shqipërinë duhet bashkëpunim konkret. Ti ikim kësaj ides që të shkojmë të bëjmë disa lajme me një takim. Kufiri do të mbetet aty. A e dini pse nuk hiqet? Unë shkova për këtë qëllim, por Sander Leshi më tha: "Të lutem kryeministër, mos na bëj këtë." E pyeta pse? Sepse më tha, na ndalojnë liberalizimin dhe na ngujojnë përsëri. Nëse e do këtë, atëherë vazhdo. Prandaj ka mbetur ajo piku fitare aty, tha Haradinaj në emisionin Pressing në T7. Ai shtoi më tej se me Shqipërinë duhet të lidhet marrëveshja e mbrojtjes së përbashkët. Kur desha të nis ushtrinë në Thuman pas tërmetit, unë e di sa dokumente kam nënshkruar e sa shumë procedura burokratike kishte. Marrëveshjet të përbashkët kanë edhe shtete krejt të ndryshme. Duhet të punojmë që të bashkohemi më shumë me njëri tjetrin, është shprehur ai.